Gjithçka ndryshoi për familjet e viktimave në Uvalde të Teksasit një vit më parë, ku një person i armatosur hyri në shkollën fillore Rob Elementary dhe me një armë të fuqishme automatike vrau 19 fëmijë dhe 2 mësues. Gjatë vizitës që bëri në qytetin e vogël të Uvaldes, disa ditë pas incidentit, presidenti Biden tha se ai ndante dhimbjen me prindrit e nxënësve të vrarë dhe se ata i kishin bërë një lutje. And each place we hear the same message. Do something. Në çdo vend dëgjuam të njëjtin mesazh, bëni diçka. Për hir të Zotit ju lutemi bëni diçka. Ne bëm diçka pas incidentit, por nuk ishte as pak e mjaftueshme, tha ai. Presidenti Biden po kërkon mbështetjen e Kongresit për ndalimin e armëve sulmuese automatike dhe karikatorëve me numër të madh fishekësh. Shumë republikanë janë kundër masave për kontrollin e armëve, duke thënë se ato shkelin amandamentin e dytë të Kushtetutës Amerikane, i cili mbron të drejtën e armëmbajtjes. Në qershor të vitit 2022, senatori republikan nga Teksasi, Ted Cruz, kundërshtoi një projekt ligj që kishte për qëllim të paksonte dhunën nga armët. Is the people who follow the law disarmed? Kjo mas do të çarmatosë qytetarët që respektojnë ligjin, por kriminalët nuk i respektojnë ligjet. Çarmatosja të gjitha viktimave do t'ia lehtësonte kriminalëve mundësinë për të shkaktuar kaos, tha ai. Shtëpia Bardh tha të Mërkurën se problemi i vrasjeve masive me armë nuk mund të zgjidhet pa marrjen e masave nga Kongresi. The president has continued to implement dozens. Presidenti ka vazhduar të zbatojë dhjetëra urdhra ekzekutiv për të ndihmuar në uljen e nivelit të dhunës nga armët dhe për të mbajtur armët ushtarake larg duarve të personave të rrezikshëm, por ai ka vazhduar të thotë se këto masa nuk janë të mjaftueshme, tha zëdhënësja e shtëpisë së Bardh, Karen Jean-Pierre. Në Uvalde dhimbja vazhdon të jetë e pranishme. This week is a tough week. Kjo është një javë e vështirë. Nuk mund ta imagjinojmë dhimbjen që familjet e viktimave janë duke përjetuar një vit pas incidentit dhe ende nuk kemi përgjigje për këtë, thot kryetari i bashkisë në Uvalde, Don McLaughlin. Të Mërkurën, Senati i shtetit të Teksasit shënoi përvjetorin e incidentit. This moment of silence for the... Një moment heshtje për tragjedinë në Uvalde, për familjet dhe për viktimat. Faleminderit, tha zëvendës guvernatori i Teksasit, Dan Patrick.